Për të folur për bujqësinë, në kuadër edhe të të dhënave të reja zyrtare të bëra publike nga Instat, por edhe çmimet, u kam në studio zotin Eduard Sharka, ekspert për bujqësinë. Mirëserdhe zoti Sharka. Mirësugjeta, faleminderit ses. Rënje tashmë për disa vite së sektorin e bujqësisë, 2023 shi rënja ishte ndjeshme, produktet bujqësore tashmë në rënje gjithë sektori, edhe në tremujorin e partë të këti viti, a mund të frenohet një tendencë e tillë sektorit më të madh të ekonomisë? Po për mua është plotësisht e frenueshme dhe mund të bujqësia sektorin ndjeshëm dhe në rast se merr masat e duhura, efektet i jepen më njëherëshme dhe shumë shpejt mund të fillojë ngritja. Masat janë ndryshimi i subvencioneve. Minimalisht shkojmë nivelin e rajonit. Sot japim 0.5% buxhetit, rajoni ka 3.5 mesatare. Po e lëm se po të shkojmë drejt Evropës është shumë drastike ndryrja. Politikat fiskale, rregullimi i politikave fiskaleve janë ndaluse deri tani në vend që të jenë incentivuese, janë frenuese dhe rënuese për bujqësinë, kanë nxitur produktin, kanë hapur tregun për produktet e importit, politikat fiskale të gabuara. Kemi mbrojtjen e bujqësisë nga dëmet nga fatkeqësitë natyrore, është një fenomen që shkatron bujqit dhe i shkput nga bujqësia dhe nga toka, është Evropa dhe rajoni ka zgjidhur me skemat e sigurimit duke incentivuar derisa skemat u bën natyrale. Tek ne nuk ka asnjë shenjë për incentivimin e këtyre skemave që të bëhen natyrale dhe buxheti i shtetit, edhe pse në ligjin për qeverisjen vendore 8% e buxhetit të njësisë vendore duhet shkojë për dëmet nga përmbulimin e dëmeve nga fatkeqësitë natyrore siç ndodh në vendet e rajonit, tek ne asgjë dhe kjo është një fenomen që duhet luftuar dhe duhet zgjidhur si problem. Tjetra është mbrojtja e bujqësisë nga krizat e tregut. Ka mbi 2 dekada në rajon dhe Evropë që nuk hidhen produktet rrugëve siç hidhen tek ne, sepse kur prishet raporti kërkesë-ofertë që është vështirë për ta kontrolluar, Evropa mundu ta kontrollonte mekanizmin e ofertës nëpërmjet politikave të kuotave. Por gjithsesi zgjidhja është ngritja e industrisë përpunuese dhe absorbimi i stokut që krijohet nga mos thithje e tregut të produktit. Për shembull, në rast në Maqedoni kishim në tetor mollën që nuk e mori të freskët tregu, e morën fabrikat e përpunimit dhe faturën e paguante shteti. Sepse nuk mund t'i japësh fabrikantit aty pronarit të punishtes me zor produktin e fermerit, por ai e merr falas, ndërkohë ai vitin tjetër pasi ka marrë lëndën e parë falas, ka siguruar tregje dhe vitin tjetër e blen vetë. Këto janë mekanizmat për ta... Pra një farë mënyre, përveç se kompenson humbje dhe shpëton, le temi, prodhimin atë sezon, vendos një lidhje të drejt për drejt, ndërmjet fermerit dhe përpunusit. Kryon vlerë të shtuar, sepse kur produkti nuk shkon si që shkon tek ne i freskët, por përpunohet, rritet vlerë e shtuar, ka më shumë të ardhura, ke më shumë produkt brendshëm bruto, ke më shumë të ardhura për vendin. Por janë masat të cilat kërkojnë një farë kohë që të zbatohen, të paktën përveç dy të parave që ju përmendët, subvencionet, cilat mund planifikohen në buxhet duke filluar që nga viti i ardhshëm, dhe politikat fiskale. Konkretisht, politikat fiskale, çfarë në kupton, çfarë është bërë gabim që ka penguar bujqësinë? Atëherë është rast i rrallë, ne jemi vend i gjërave të rralla. Për paradoks, ligji për të vëshën në bujqësi është ka një gafë brenda e cila dëmton fermerët. Ka nisur në 1995 kur është futur ligji për herë të parë ligji për të vëshë në sistemin fiskal shqiptar, por është futur me një gabim, atkohë ndikimi ishte pothuajse i pandjeshëm sepse nuk kishte bujqësi. Vazhdon edhe sot të jetë kjo gafë në ligjin për të vëshë. Sot kur një tregtar blen te prodhuesi me status fermer, nuk i njihet e zbritshme të vëshëja që fermeri ka paguar për gjatë krijimit të produktit vetë. Edhe i kërkohet 20% të vëshën në shitje, pa i zbritur të vëshën që ka paguar në blerje. Kjo shkel ligji për të vëshën, se vetë ligji për të vëshën neni numër 1 është vetë ligji, që thot tatim i vlerë në shtuar është tatim proporcional që i e paguan çdo ndërhyrës, çdo halkë e prodhimit, të çdo prodhimi, pasi ka zbritur çka ka paguar në blerje.
në bujqësinë në momentin që për diskriminim pozitiv për fermerit, fermeri edhe në ligj është shkruar që nuk ka kapacitete që të llogarisë TVSH-n, është përjashtuar nga llogaritja e TVSH-s. Mirë po, ndoshta në mënyrë pavullneshme quhen se me dashje se bën njëri, ajo që është falur fermerit i kërkohet tregtarit dhe i merret konsumatorit. Tek ne konsumatori paguan 25 deri në 30% tatimi vlerën e shtuar sepse TVSH-ja është aksi që paguan konsumatori në fund. Në Evropë mesatare është 9%. 20% është TVSH-ja, nuk është 30%. 20% është TVSH-ja, norma e TVSH-s tek ne. Po. Kur ti merr 10% ja merr fermerit, unë kam sjell një tabelë që po ta afishosh aty ta shpjegoj me detaje si është. Inputet bujqësore, fermeri blen me 10% TVSH, energjinë elektrike blen me 20% TVSH, mekanikën bujqësore blen me 20% TVSH. Dhe pra, përveç 20% të produktit final, i shtohet dhe një 20% që i merret të produktit... Unë po marr mesataren, që është e llogaritur, 10% ja merr fermerit, ja merr nëpërmjet tregtarit inputeve, nëpërmjet operatorëve që i shesin fermerit, pastaj i merr 20% me ato tregtarit prapë. Pastaj del një 30%. Kështu që ti unë si konsumator kur blej produktet që janë prodhuar nga fermeri, i marrim 30% më shtrenjtë. Shteti na merr 30% TVSH. Automatikisht kjo impaktohet në çmimin fundor ose i vishet çmimit fundor, që do të thotë që ne paguajmë sot 30% më shtrenjtë produktin vendas pikërisht nga kjo politikë fiskale. A bën kjo që ne të zgjedhim, është një arsye pse zgjedhim importet? Kjo është një nga arsyet që ka stimuluar importet, sepse edhe për mosbatim marrëveshjes së CEFTA-s, po ta lexoni marrëveshjen e CEFTA-s, ka një nën ku thuhet që në rast se importohen produkte të 6 vendet që janë aktorë të marrëveshjes së CEFTA-s, produktet subvencionuara këto vende, në rast se hyn në Shqipëri duhet markohen me tarifë shtesë. Kjo nuk bëhet. Pastaj përpunuesi shqiptar. Se janë politika të proteksioniste që zbatojnë secilin nga botë. Ajo e ka parashikuar, është bërë në mbikëqyrjen e Bashkimit Evropian marrëveshja e CEFTA-s dhe ata për mosënuar produktin vendës kanë paraprirë kësaj që kur Serbia për qumshin jep 30 cent për litër dhe eksporton në Shqipëri, ti në dogan do t'i marrësh minimumi 30 cent për litër që të barazosh fermerin shqiptar me fermerin produktin shqiptar me produktin që vjen nga Serbia. Dhe këtu nuk ke mas proteksioniste të gabuar apo agresive, por je në zbatim të një marrëveshje ndërkombëtare që edhe s'ke nuk e shkel ligjin edhe mbron produktin vendës. Kjo nuk ndodh. E dyta është që përpunuesi shqiptar, duke bler produkt subvencionuar të rajonit, e blen më lirë, edhe të vëshën që paguar në dogan, që e paguar edhe kur blen të fermeri, por nuk i njëhet, i njëhet e rimbursushme, e zbritshme, edhe është shumë e rregull në treg. Edhe intereson, ky është një nga faktet që sot shumica e qumshit që përpunohet në gjithë fabrikat shqiptare vjen nga importi dhe rënja drastike e numrit të krerëve në blegtori dhe rënja e produktit bujqësor sepse është produkti blegtoral që ka çuar në këtë shifër minus 1.7% krahasim me majin e vitit kaluar dhe rënja do jetë drastike, është në vijim, në dishez, në rast se nuk ndërhyhet. Ligjet do të janë të shkruara në gur, zoti Sharka. Ka iniciativa për ndryshimin e ligjit, qoftë edhe nga ju apo nga ekspertë të ndryshëm, për ndryshuar le të themi këtë gaf, siç ju e përmendët, ligjore dhe fiskale në ligjin e TVSH-s? Po ka bile për fat mirë ka hyrë në diskutimin në komisionet e përheshme të parlamentit, u diskutua këtë ditë në komisionin e çështjeve evropiane. Kryetarja e komisionit, që unë falenderoj, e mori e nxori nga sekretari i parlamentit se kishte 3 vjet që rrinte në sirtar i depozituar nga iniciuar nga sindikate, mbështetur nga Komiteti Helsinki dhe Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim, gjetëm rrugën e lobimit, zgjodhëm deputetin Agron Duka, duke qenë që mund na sigurohet. Ai ka qenë edhe ministër, edhe një socialist, deputeti opozitës dhe lobimi i dur. Premtonte konsensus. Amendimet për ligjin e bujqësisë u rrëzuan, këto që përmendëm përpara që ishte korrigjimi i skemave, që skemat janë 5 vjeçare, mos ndryshojnë vit për vit sepse prishin garancinë për fermerët, por një projekt ligji ishte edhe për TVSH-n. Kemi çuar formulën që e çon ligjin për TVSH-n e çon në frymën e tij. Në diskutimin e Komisionin e Çështeve Evropiane, ranë gjithë dakord, ekspertët e Shqipërisë janë gjithë dakord, Instituti Kontabilizës Miraturi ka bërë një deklarat Ministrisë Financeve, që ka kërkuar regullimin e ligjit për TVSH-n, edhe ekspertët tatimor, edhe Ministrisë Financeve, kur ulë shtavërinë e pranojnë gjithë, mirë po kur deputetet presin reakcion nga qeveria. I vetëmi argument
që mund mos lejoj kalimin e këtij ligji është që ky ligj mund të ketë kosto dhe qeveria nuk e ka llogaritur. Mirë, po është një gabim shumë i madh kushtetues, sepse kur e çon ligjin në frymën e tij, kur ti kërkon zbatosh ligjin dhe ka kosto, kosto paguhet. Paguhet, qartë. Ndoshta mos ja faturo le të themi një falë 300 në këtë rast se janë për. Për hir të vërtetës nuk sjell kosto. Qartë, dhe një pyetje. Rrit të ardhën buxhetin e shtetit është shumë e rëndësishme se sot produktet e prodhuara nga fermerët kalojnë qarkullojnë 80% në mënyrë informale në tregun e brendshëm shqiptar. Në rast se miratohet ky projekt ligj që ne kemi çuar, të paktën sikur tulet 50% i formalitetit, ngjashmërinë e dytë buxheti i shtetit merr 5 milionë euro më shumë të vështirë. Një pyetje të shkurtër, një përgjigje të shkurtër doja zoj Sharka një pyetje të fundit. Inflacioni ka dalë sot, ka një frenim të rritjes së çmimeve, por situata mbetet le të themi e pasigurt, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet europiane për nga ku ne importojmë pjesën më të madhe të produkteve. Si pritet të jetë ecuria e çmimeve të produkteve bujqësore, është edhe periudhë sezoni? Janë shumë të lëkundra. Edhe në Evropë çmimet e produkteve bujqësore fluturojnë. Janë më të paqëndrueshme dhe krizat e tregut bujqësi janë më periodike dhe më të përhershme, pikërisht janë shpikur dhe këto mekanizma për të parandaluar dhe për mbuluar efektet e tyre. E çuditshme tek ne është që edhe pse euro ka rënë, që është problemi madh dhe shumica 2/3 e ushqimit në Shqipëri vjen nga importi, çmimet duhet të kishin rënë shumë më shumë nga çka ndrën. Ka shkuar fitim në xhepat e tregtarëve dhe importuesve. Në tregtarëve. Kjo është dobësi e mekanizmave të shtetit që duhet të funksionojnë dhe duhet të rregullojnë këto ekuilibra të dur. Eduard Sharka, faleminderit që ishe na dëgjuar. Faleminderit juve. Por